Një tjetër rast i abuzimit seksual me minorenë është regjistruar në Libohov të qarkut të Gjirokastrës. Denoncimi ka ardhur pas intervistës së minorenës me psikologun e shkollës, ku ka rëfyer se ishte abuzuar për mbi 4 vite nga një afërm i familjes së saj. Bëhet fjalë për xhaxhajin e babait të minorenës, i cili sipas dëshmisë së kësaj të fundit, kishte abuzuar seksualisht me të që në moshën 12 vjeçare, ndërsa aktualisht vajza është 16 vjeçe. Pas denoncimit, policia ka kryer më njëherë arrestimin e autorit të dyshuar të këtij abuzimi, ndërsa vajza është dërguar për ndihmë psikologjike dhe mjekësore pranë Spitalit Rajonal të Gjirokastrës. Ndërkohë nëna e vajzës tregon se si ra në dijeni të abuzimit me vajzën e tyre. Vajza e dije fisiologu si ka kë, edhe pyeti, i tha vajza që ka 12 vjeçe e deri sot, deri sot që a i kryemarën me vajzë. Mu shkon të imunia, se kisha gjëgjane burit dhe qash të nga përkramte, se të shkon në vjetit të gjaj burit. Por me sa duket si që ndodhë rëndom në vendin tonë, më shumë se sa fakti abuzimit, familjarët janë të shqetsuar për opinionin publik, duke u munduar që ta fshehin ngjarjen në mënyrë që të mos gjykohen nga opinioni. Bashkëshorti nuk e di, nuk a dini? Di e bashkëshorti, po bë shumë keq. Po, po jemi në dieni që mos ta ancilim në televizor. Po pse? Se nuk do se zdo vajzë. Keni frikë? Keni frikë? Keni shumë frikë. Nga kush keni frikë? Nga kush trëmbeni? Trëmbeni se po marrim opinion shumë të keq. Keni frikën e vajzës për opinionin? Po. Vetëm kaq, vetëm kjo ju trëmb. Trëmbeni.